Ju përshëndes nderuar shikues, këto janë lajmet e mesditës në Top Channel. Një tjetër viktim i shtohet bilancit të vdekjeve nga Covid-19 në Shqipëri. 277 është numri i të prekurve në gjithë vendin, 8 prej të cilëve janë fëmijë. Do të lidhemi së pari me gazetaren Alma Demiraj në QSUT për të njohur me detajet më të fundit autoriteteve shëndetësore të 24 orëve të fundit, e më pas me kolegët në Shkodër, Lezhë dhe Elbasan për të mësuar detaje për secilin nga rastet e fundit. Fillimisht me Almën. Alma, të përshëndes. Nga se vuante pacienti 78 vjeçar që humbi jetën dhe sa të shëruar kemi? Përshëndetje Arti, pra mëngjesin e sotëm ka humbur jetën një 78 vjeçar nga qyteti i Durrësit, i cili që prej 3 ditësh ishte duke marrë trajtim mjekësor, madje ishte në terapi intensive dhe i intubuar, por fatkeqësisht ai nuk ka mundur ta fitojë betejën me Covid-19 për shkak se vuante edhe nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, na kanë thënë mjekët. Gjatë 24 orëve të fundit kemi patur edhe 18 raste të reja me Covid-19 pozitiv pra në vendin ton, duke çuar në total numrin e të infektuarve 277. Në shërbimin infektiv ku ndodhem janë 81 pacient që po marrin trajtim mjekësor, 8 janë në terapi intensive dhe mjekët më kanë thënë që janë në gjendje kritike për jetën, vetëm 4 janë të intubuar, por gjithsesi do të presim si do vijojnë orët në vijim dhe shpresojmë që mos të agravohen më tej. Ndërsa pjesa tjetër e pacientëve, bashkë me profesor Dimitër Krajën, pra ish shefin e shërbimit infektiv, profesor Luli, siç e njohin kolegët e tij dhe shumë pacientë që kanë marrë ndihmë mjekësore prej tij, sot është në gjendje të mirë shëndetësore, në gjendje të stabilizuar, më kanë thënë mjekët që kanë mundur të kontaktojë gjatë ditës së sotme. Ai vijon të qëndrojë në katin e parë të këtij shërbimi, madje duke dhënë sërish kontributin, pra fatmirësisht nuk kemi përkeqësim të gjendjes shëndetësore të tij. Por Ardi, ajo çfarë është shqetësuese për ditën e sotme, kemi patur edhe 4 raste të tjera të moshës pediatrike, pra shkon në 8 numri total i fëmijëve që është prekur nga Covid-19 në vendin tonë. Fatmirësisht ata janë asimptomatik, janë në shtëpitë e tyre, duke respektuar rregullat e vet karantinimit. Ndërkohë kemi patur pra 16 që nga historia e Covid-19 në vendin tonë kanë rritur në 16 numri i atyre që kanë humbur jetën bashkë me 78 vjeçarin që humbi jetën mëngjesin e sotëm. Por për më tepër le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e të dhënave të epidemisë së Covid-19 në vendin tonë. Ju bëjmë me dije se mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një pacient 78 vjeç nga qyteti i Durrësit. Kështu shkon në 16 numri i personave që kanë ndruar jetë nga Covid-19 në Shqipëri. Në 24 orët e fundit janë testuar në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik 96 pacient, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 prej tyre. Deri në këto momente janë testuar 1919 raste, nga të cilat ka rezultuar pozitiv me Covid-19 277 raste. Mosha mesatare të prekurve është 50 vjeç. Fëmijë janë 8 raste pozitive. Në shërbimin efektiv, aktualisht janë 81 të shtruar. 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 4 nga këta janë të intubuar. Për të mësuar detajet rast pas rasti do të lidhemi tani si çdo ditë me korespondentët tanë në qytetet që janë vatra infektimi me koronavirus. Fillimisht shkojmë në Shkodër ku na pret Klodian Zhivani. Përshëndetje Klodian, linja për ty. Përshëndetje, sot në qarkun e Shkodrës kemi 14 persona të infektuar dhe gjatë mbrëmjes së kaluar janë regjistruar 3 raste të reja. 2 përkasin Shkodrës, bëhet fjalë për një zonjë nga lagja e Kirasit, e cila pas simptomave të shfaqura me temperaturë dhe kolli është kryer testi me tampon dhe ka rezultuar pozitive. Duhet thënë se 2 javë më përpara ajo ka përcjellë për në banesën e fundit bashkëshortin e saj dhe në ditët në vazhdim janë shfaqur edhe simptomat. Ndërkaq personi tjetër infektuar është sërish nga qyteti i Shkodrës, është nga lagja e Dobraçit, bëhet fjalë për një zotëri i cili ka në pronësitë e tij një dyqan, edhe ai ka shfaqur këto lloj simptomash dhe pas testit të kryer ka rezultuar pozitiv. Ndaj gjithë anëtarëve të familjes së tij është këshilluar që të qëndrojnë në vetë karantinë dhe në ditët në vazhdim pritet edhe kontrollet ndaj pjesëtarëve të tjerë të familjes. Ndërkaq rasti i tretë në qarkun e Shkodrës bëhet fjalë për në Puk, për në fshatin e Lufit, edhe ai person ka rezultuar pozitiv dhe dyshohet se virusin mund ta kenë marrë gjatë kontaktit me personat e tjerë të infektuar të Pukës apo të Valldesit. Ajo çfarë shqetëson sot në qytetin e Shkodrës është rikthimi i normalitetit të qytetarëve.
Në rrugë dhe në sheshet e Shkodrës ka plot qytetar, shihen edhe grumbullime, ka edhe prindër të cilët dalin me fëmijët e tyre, ka një tolerim tërësisht nga ana e policisë së Shkodrës në këtë drejtim dhe kjo vërejhet edhe në rrugët e Shkodrës pasi pas 2 javësh është rikthyer trafiku. Jodian Zhivani, faleminderit për informacionet e drejt për drejta nga Shkodra. Ne do të zhvendosemi në Lezhë me gazetaren Kristiana Pemaj. Përshëndetje Kristiana, sa raste të reja kanë rang qarku? Po, përshëndetje. Gjatë 24 orëve të fundit në Lezhë janë konfirmuar edhe 2 raste të tjera të 2 grave të cilat janë zbuluar me COVID-19. Një paciente me shenjat të lehta të koronavirusit ka marrë mjekim në Spitalin Rajonal të Lezhës dhe është dërguar me mjekim në shtëpi për të vetë izoluar, ndërsa një tjetër paciente e cila ka marrë po ashtu dhe ajo mjekim në Spitalin Rajonal të Lezhës është dërguar në Spitalin Infektiv për një ndihmë më të specializuar. Ajo që duhet të theksojmë është se në Lezhë në total numri ka arritur në 7 raste, ndërsa në rang qarku kemi 9 persona të cilët janë prekur nga COVID-19. Këta janë informacionet që ju sjellim nga Lezhë. Në rregull, të falenderoj për këto informacione, ishim me Kristiana Pemaj. Do të zhvendosemi në Elbasan ku gazetarja Bruna Kërçyku do të na njohë me detajet për rastet e reja të infektimeve. Ashtu siç është njoftuar edhe nga autoritetet shëndetësore, Elbasani është një nga vatrat e koronavirusit në Shqipëri. Përshëndetje Bruna, linja për ty. Përshëndetje, në fakt është vatra e tretë e identifikuar me COVID-19 në qytetin e Elbasanit pas një lidhje me 2 vatrat e mëparshme, duke quar kështu numrin në 8 persona mes tyre dhe 1 i shëruar. Është një zonjë 53 vjeçare së bashku me 2 vajzat e saj, përkatësisht 21 dhe 25 vjeçe, të cilat kanë rezultuar pozitive me COVID-19, ndërsa kryefamiljari pra bashkëshorti i zonjës ka rezultuar negativ. Duhet të themi se të dyja vajzat nuk paraqesin asnjë shenjë të prekjes nga virusi, ndërsa zonja, 53 vjeçare, për shkak edhe të problemeve më të hershme shëndetësore, është dërguar drejt QSUT-s për një trajtim më të specializuar. Zonja ka qenë punojëse e një filiali banke në qytetin e Elbasanit dhe sot janë duke u marrë edhe monstrat, analizat e të gjithë personelit të bankës, por duhet thënë se sot banka ka qenë e hapur dhe ka ofruar shërbim. Nuk dihet gjithashtu edhe historiku i prekjes kësaj familje. Ajo që do të ishte më e rëndë do të ishte nëse zonja e ka marrë virusin në ushtrimin e detyrës së saj, çka do të thotë se do të fillojmë kështu të kemi raste të atyre fronteve që janë çdo ditë në përballje me njerëz, siç janë mjekët në rreshtin e parë, në linjën e parë të përballjes me virusin, por më pas punojësit e policisë, punojësit e marketeve, punojësit e bankave, gjithashtu edhe ne mediat që jemi në kontakt të vazhdueshëm me qytetarë të ndryshëm, po hetohet në këtë drejtim pra për të zbuluar historikun e prekjes së kësaj familje, ndërkohë që në vijim do të ketë edhe një vendim në lidhje me vijimin apo jo të punës së këtij filiali në Elbasan. Bruna Kërçyku, të falenderoj për raportimin live. Zëri i Amerikës thotë se mesatarja e vdekjeve në Shqipëri krahasuar me numrin e infektimeve është më e lartë se mesatarja në botë. Në Shqipëri, autoritetet thonë se janë në rrugë të mbarë në përpjekjet e tyre për të frenuar përhapjen e koronavirusit, ndërsa nuk shfaqen shqetësim për numrin e vdekjeve. Drejtuesja e Departamentit të Epidemiologjisë Silva Bino i tha Zërit Amerikës se as rastet e shtruara në spital nuk mund të konsiderohen të larta, duke qenë se sipas saj numri i tyre mbetet shumë më i ulët se sa i personave që po trajtohen në shtëpi. Por ndërsa mesatarja botërore e vdekjeve në raport me numrin e të infektuarve është afërsisht 5%, në Shqipëri ajo është diku tek 5.8%, thot VOA. Por sipas Binos, rastet e vdekjeve nuk maten me rregull treshi. Në përgjigje të pyetjeve nga Zëri i Amerikës, ajo shpjegoi se autoritetet shëndetësore bëjnë një vlerësim të numrit të vdekjeve dhe kjo bazuar me rastet e dyshuara, dhe nga ana tjetër masin dhe raportin mes vdekjeve dhe rasteve të shëruara. Këto sipas Binos janë dhe disa indikatorë të rëndësishëm të mënyrës se si po shkon epidemia. Ne do të shkojmë tani në një zonë të kryeqytetit për parë se sa po respektohet leja për të dalë. Do të lidhemi me gazetaren Kristi Gongo. Përshëndetje Kristi, ku ndodhesh tani dhe si paraqitet situata?
Ardit, përshëndes, jemi në pazarin e ri në një zonë mjaft të frekuentuara në ditë normale, por që fluksi ka rënë me kufizimin e lëvizjes edhe me rregullat e reja që prej orës 5 të mëngjesit të së hënës. Pra, masat shtrënguese, jemi në ditën e 4 ku të gjithë shqiptarët për dal nga shtëpia për të kryer pazaret duhet të marrin autorizimin ose nëpërmjet portalit i Albania për një leje dalje automatikisht ose nëpërmjet dërgimit të një mesazhi 24 orë më parë në numrin e telefonit 55 155. Por ne shikojmë në terren Ardi se jo të gjithë e kanë zbatuar këtë rregull, duke qenë se edhe vetë kryeministri paralajmëroi se 2 ditët e para ka pasur ngarkesë të aplikimit në portal dhe do të kërkonte policisë që të ishin më këshillues, por 2 ditët më tej, pra në ditën e 4, masa do të ishin më të rrepta dhe policia do të sankciononte të gjithë ata që nuk e zbatonin këtë rregull. Pra kemi në terren njerëz që kanë dalë për të kryer pazaret edhe pa leje daljen, por gjithashtu të moshuarit të cilët janë të përjashtuar nga ky rregull dhe duhet të qëndrojnë gjatë gjithë kohës në shtëpi, nuk e zbatojnë këtë pasi e kanë të detyrueshme për të kryer pazarin. Ne do ju tregojmë tani historinë e gjysh islamit, të cilin e takuam rastësisht, ka dalë herët në mëngjes për të bërë pazaret, por që nuk ka kush t'ia kryej këto pazare, prandaj është i detyruar. Keni marrë leje? Po. Por ju nuk ku keni? Kemi marrë leje, se ne jemi afër këtu në pazare, kemi banimin, edhe kam marrë dhe leje me ashtu, me çaj thonë asaj, Olina, në lej, si thonë ashtu, po edhe pensionistët nuk duhet të dalin absolutisht. Absolutisht nuk duhet të dalin, e dim shumë mirë që neve nuk duhet të dalim, sepse shteti e ka mirë për neve që s'duhet të dalim, por unë dola vetëm me morë kështu pazar për një orë dava, ose kam morë edhe leje nga kam aplikuar. Keni frikë? Po kemi s'do mena, shteti ka shumë mirë për neve, sepse ajo është një smundje, është një armik, kur e thotë Edi Roma, e thotë shumë mirë, që është një armik e padukshëm, se ata nuk e shef kush, se kur bie. Prandaj, neve... Ju nuk keni fëmijë? Jo, nuk kam fëmijë, edhe... Jetoni vetëm me bashkëshorte? Unë jetoj vetëm me gruan, edhe prandaj dola, e mora dhe leje, edhe dola këtu në pazar me ble diçka për një orë dava. Dhe do t'ikni me një herë në shtëpi? Po, do i tash në shtëpi, se... E qartë. Edhe... Pra Ardi, si që dëgjuam edhe nga gjysh islami, cili është 80 vjeç, por që duke qenë se jeton vetëm me bashkëshorten e tij, e ka të pamundur kryerjen e pazareve nga dikush tjetër, kështu që ka dalë vetë ai për të blerë gjërat kryesore për të gatuar drekën bashkëshortja në shtëpi. Mirë, unë të falenderoj edhe për raportimin dhe për intervistën, ishim me Kristi Gongon. Kryeministri Edi Rama thotë se në varësi të dhënave që do të ketë deri të dielën në lidhje me përhapjen e koronavirusit, atëherë do të mendohet lehtësimi i lëvizjes, por me pikatore për javën e ardhshme. Ndërkohë zgjerimi i paketës financiare sipas Ramës nuk do të bëhet më parë se 15 prilli. Sistemi ynë spitalor deri tani është në gjendje shumë të qëndrueshme. Dhe ky është një lajm i mirë. E ne vazhdojmë furnizimin e stokut luftës për ditë më të këqija nëse do të vinë, ndërkohë mjekët dhe infermierët që janë në vijën e zjarrit do të marrin këto ditë pagën mujore, të kenë në llogarinë e tyre plus pagës 1.000 euro. Ndërsa personeli mbështetës i luftës së tyre aty në vijën e zjarrit, deri tek sanitarët e shoferët e urgjencës kombëtare do të kenë në llogarinë e këtij muaji 500 euro plus pagës. Masat shtrënguese na kanë ndihmuar jashtëzakonisht në uljen e agresivitetit të armikut, që gjatë kësaj faze na ka dëmtuar më pak se sa vetë parashikimet tona më optimiste. Prandaj faleminderit, e cila është realisht deri tani madhështore. Krahasoheni tani me katastrofën ku mund gjendeshim nëse nuk do të kishim marrë masat. Jo vetëm do ishim duke numëruar mbi 100 vdekur tani që flasim, po do ishim duke përjetuar të merrin e mijërat vdekurve deri në fund luftës. Dhe mos o Zot që të lëshojmë veten tani kur lufta
nuk u shenden mes. Se pastaj do hidhnim në det gjithë të përpjekje kolosale që po bëjmë si popull në çdo familje. Ne po detajojmë një plan të lehtësimit gradual të masave që do të hyjë në zbatim menjëherë sapo të shohim fillimin e rënies kurbës të infektuar. Por dim që deri në mes prillit ne do të mësojmë dhe do të kuptojmë shumë mbi sa thellë është shtrirë ky armik i padukshëm mes nesh. Po studiojmë disa lehtësime televizjes që i kemi gati duke filluar me pikatore nga java e ardhshme, po që se numrat deri të dielën do të na lejojnë ta marrim në konsiderat përdorimin e pikatores. Liria është e shtrenjtë për të gjithë, por ka një kategori njerëzish për cilët këto ditë në izolim janë edhe më të vështira. Që nga fillimi i pandemisë ne kemi sjellë histori nga familjet me fëmijët autik, por sot ka një arsye më shumë për t'i kushtuar vëmendje kësaj pjese të shoqërisë, pasi është dita botërore e autizmit. Do të lidhemi tani me gazetaren Sidorela Gjoni, e cila do të na tregojë se çfarë po ndos sot. Përshëndetje Sidorela, linja për ty. Mirëdita Ardi, ashtu siç treguat edhe ju, 2 prilli është dita ndërkombëtare e autizmit, e në fakt janë ata persona të cilët kanë më tepër se të gjithë vështirësi për të qëndruar të izoluar në shtëpi, kjo për shkak se mësojnë me një stil jetese dhe kanë të vështirë të përshtaten me diçka të re. Dhe padyshim që do ta kenë të vështirë edhe në momentin që karantinimi do të përfundojë, do të duhet edhe një herë tjetër të mësojnë me një stil tjetër jetese e të dalin më pas nga shtëpitë e tyre. Nga ajo që ka mundur të mësojnë nga ekspertë të fushës është se numri i autizmit është rritur, sidomos vitet e fundit, e kjo vjen si pasojë e ndotjes së mjedisit, por mbi të gjitha edhe personave që vendosin të bëhen prindër në një moshë madhore. Gjithashtu diçka e pavërtetuar shkencërisht është dhe kryerja e vaksinave. Gjithsesi, ne padyshim që në edicionet e ardhshme informative ditën e sotme në Top Channel do të kemi edhe intervista me profesionistë të kësaj fushë, të cilët do të na mësojnë më tepër edhe diçka e të tillë në këtë ditë ndërkombëtare të autizmit. Megjithatë, unë të ftoj që së bashku me mua të ndjekim diçka të përgatitur pikërisht nga kolegja jon Bruna Kërçyku me mesazhe të prindërve e mbi të gjitha të fëmijëve rreth kësaj teme. Dita botërore e autizmit e gjen këtë kategori në izolim. Një situatë e vështirë për të menaxhuar, sidomos për prindrit dhe vetë fëmijët. Qendra e autizmit në Elbasan trajton 75 fëmijë, të cilët këto ditë po përpiqet t'u japi shërbimin online. Ky 2 prill në fakt vit na gjeti ndryshe. Jemi mësuar që gjatë gjithë këtyre viteve të jemi tepër të angazhuar me aktivitete të ndryshme sensibilizuese. Në këtë ditë të veçantë, fëmijët arritën që të na sillnin mesazhet e tyre nëpërmjet video mesazheve, nëpërmjet detyrave, vjershave, këngëve, dhe ata janë edhe sot në pranë nesh dhe ne pranë tyre. Por mesazhet sensibilizuese nuk kanë munguar. Janë vetë familjet dhe këta fëmijë, të cilët përmes videove kanë përcjell mesazhe pranimi dhe dashurie. Detyra jonë si prind përkushtohet me 3 fjalë: durim, përkushtim dhe dashuri. Kryesisht dashuri. Dashuria shpëton botën, shpëton fëmijën tuaj, shpëton juve, na shpëton edhe. Me moto të gjithë së bashku, ne mundim. Po. Kuptojini fëmijët tanë, jepuni mbështetje, bashkë mund t'ja dalin. Ne, tua, tumë, taturi. Nga ana tjetër, psikologët në këto ditë të izolimit janë të angazhuar më shumë në këshillimin e prindërve se si të menaxhojnë këto ditë izolimi, duke treguar më shumë për kushtim dhe mbështetje ndaj fëmijëve të tyre. Ajo çka prindrit duhet të bëjnë sot dhe është përgjegjësia e tyre është që të arrijnë të promovojnë te fëmijët sigurinë. Të gjithë ne në këto ditë kemi nevojë për siguri, për të krijuar një ambient të këndshëm, në harmoni dhe për të bashkëbiseduar me ta, për të qenë gjithmonë disponibël me fëmijët, t'u japim përgjigje dhe të kërkojnë se si ata ndihen në ditë të tilla. Dita botërore e autizmit synon ndërgjegjësimin e popullsisë ndaj këtij çrregullimi dhe pranimin e kësaj kategorie me aftësi ndryshe. Prej javësh jeta në Shqipëri është paralizuar, por ka disa çështje që nuk duhet të ndalen, e një prej tyre është edhe reforma në drejtësi. Do të lidhemi tani me gazetaren Anila Hoxha. Përshëndetje Anila, sot Ambasada Amerikane kishte një mesazh për këtë çështje, çfarë përmbante ai?
Përshëndetje Ardi, mesazhi kryesor i ambasadës si kushdo ishte nxitja për distancim social, po ambasada amerikane nuk e ka harruar alfën e prioriteteve në vendin ton, sikurse është drejtësia në vetvete apo edhe reforma në drejtësi. Në një postim në rrjetin social Facebook, ambasada amerikane thotë se nxit me forcë distancimin social, po kjo nuk do të thotë se sistemi i drejtësisë duhet të ndalojë së punuari. Më tej thuhet, ne kemi mbështetur reformën në drejtësi prej fillimit dhe vazhdojmë të mbështesim zbatimin e saj, jo vetëm në ekspertizë ligjore, por dhe në mbështetje logjistike. Gjatë këtyre ditëve të vështira jemi të kënaqur të shohim anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë teksa punojnë nga shtëpia. Kompjuterët e tyre portativi ishin pjesë e një dhurimi nga zyra obdate e ambasadës së Shteteve të Bashkuara për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Drejtësia e vërtet nuk ndalet kurrë, thot në mesazhin kryesor ambasada në këtë status të veçantë, teksa Këshilli i Lartë Gjyqësor ka dhënë mesazhin në një mbledhje ku thotë se proceset e themelit janë pezulluar deri në datën 7 prill dhe zhvillohen vetëm proceset emergjente, sikurse masat e sigurisë apo edhe urdhrat e mbrojtjes apo edhe sigurimet e padisë. Gjithashtu edhe prokuroria ka dhënë mesazhin e saj përmes një mbledhje të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, në të cilën thuhet se prokurorët do të dalin vetëm për çështje emergjente. Të gjithë korpusi i drejtësisë tashmë punon nga shtëpia, duke dhënë edhe mesazhe sikurse edhe ky që dha ambasada amerikane për një drejtësi që nuk duhet ndalet edhe në situata të tilla sikurse kjo e COVID-19. Po Ardi. Anila Atina ka përcjell shpesh në lidhje direkte kategoritë e punonjësve që vazhdojnë punën dhe kur gjithçka është ndalur, si po zgjidhen konfliktet me ndërmjetësim gjatë kësaj kohe? Një sër konfliktesh në fakt zgjidhen duke kallëzuar dhe duke jotuar më tej, por ka konflikte të cilat janë kompetence e ndërmjetësimit, një korpus i cili është krijuar në vitin 2015. Ne gjendemi në zyrën e zonjës Drita Avdyli, e cila është kreu i dhomës kombëtare të ndërmjetësimit. Zonja Avdyli, faleminderit. Çfarë konfliktesh keni zgjidhur ju si zyrë ndërmjetësimi gjatë tyre ditëve kur qytetarët janë të vetë izoluar, apo së qoftë ka edhe çështje për cilat, pra edhe çështje të mbartura gjatë tyre ditëve. Si zgjidhni ju këto konflikte dhe në çfarë mënyre? Në vijim të mesazhit që dhatë dhe më përpara, pra dhe në këtë situatë pandemie, drejtësia vazhdon, ne jemi një ndër profesionet e lira që e vendosim të drejtësi në vend. Pra ndërmjetësi zgjidh të gjithë konfliktet jashtëgjyqësisht. Dhe marrëveshja që arrihet nëpërmjet një ndërmjetësi është një titull ekzekutiv, do të thotë një titull që ta njohin më shpejt qytetarët, është tamam si një vendim i gjykatës së lartë. Ne këto ditë kemi zgjidhur konflikte të pasurisë, pasi njerëzit janë bërë më pak të ndjeshëm, jo shumë të shkojnë kokë forcive të tyre. Jam në këto ditë nëpërmjet Skype-it me 3 familje që janë familje në i pronë të përbashkët, por kanë gati 17 vite në konflikt të tyre. Jo vetëm ky konflikt, por ne kemi pasur raste, më kanë thënë dhe 2 kolegët e mi, raste të dhunës, për shkak një ndërto kam dhe unë është për shkak të kësaj të mos lëvizjes apo kufizimit, të lëvizjes së qytetarëve të lirë janë bërë dhe shkak të personave, çifteve të ish bashkëtues apo të martuar, bojnë shkak për konfliktet për marrjen e fëmijëve. Unë kam biseduar në fillimisht me tiatin e vajzës që në këtë rastet e kufizimit janë për gjithë, jo vetëm për të marrë vajzën. E kam zgjidhur nëpërmjet çfarë mënyre si u gjejnë qytetarët për ndërmjetësuar për zgjidhjen e konflikteve? Në fakt lista e ndërmjetësve është në adresën dhe në strukturën e Ministrisë së Drejtësisë dhe të dhomës kombëtare të ndërmjetësve, ku 72 ndërmjetës zgjidhin të gjithë konfliktet në gjithë territorin e Shqipërisë. Sigurisht me metoda të ndryshme, po ka persona për shkak që nuk din ta përdorin Skype, me WhatsApp, me Viber, me fytyrë dhe sigurisht dhe një marrëveshje e lidhur midis palëve është marrëveshje me titull ekzekutiv. Sigurisht këto ditë un apeloj të gjithë qytetarët, sidomos çështjet e të miturve, për cilët ato nuk duhet të shkojnë në burg, t'i drejtojnë një ndërmjetësi, pasi dhe ne zgjidhim jo vetëm këto, por dhe çështjet që kanë të gjithë kompanitë private apo të gjithë subjektet private me administratën publike, që është risi e ligjit të ri. Ju falenderoj. Linja për ju, Ardi. Anila Hoxha, faleminderit edhe për intervistën.
Në Kosovë shkon në 2 numri viktimave nga COVID-19, një serb ka vdekur në veri të vendit. Një pacient i infektuar me koronavirus nga Leposaviçi në veri të Kosovës ka ndruar jetë pas transferimit për trajtim në një spital të Nishit në Serbi. Lajmi u bë ditur nga drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe, Marko Gjurić. Sipas tij bëhet fjalë për një burr të lindur në vitin 1973, i cili ka pasur probleme me veshkat dhe ka qenë në dializë në një spital të Mitrovicës së Veriut. Në Kosovë deri tani janë konfirmuar 128 persona të infektuar me koronavirus, 3 nga të cilët vijnë nga territoret serbe. Me viktimën që ka konfirmuar Gjurić, numri të vdekurve nga koronavirusi në Kosovë shkon në 2. Ndërkohë COVID-19 ka bërë një viktim dhe në radhët e ekzekutivit serb. Sëmundja i mori jetën sekretarit shtetror në Ministrinë e Ambientit, Branislav Blačić. Ai është zyrtari i parë serb që vdes prej saj. Politikani krau të djathtë ka qenë dhe bashkëthemeluesi i Partisë Progresive. Serbia ka raportuar 1060 raste me koronavirus dhe pothuajse 30 vdekje deri tani. Një ekip mjekësh kinez thot se ka izoluar një grup antitrupash që luftojnë COVID-19. Një ekip shkencëtarësh kinez ka izoluar një grup antitrupash për të cilët thonë se janë tepër të efektshëm për të bllokuar aftësinë e koronavirusit që të deportojë në qelizat e njerëzit. Ekspertët thonë se ky mekanizëm mund të ofrojë shpresa për të kuruar dhe parandaluar COVID-19-ën. Zhang Lince dhe ekipi i tij në Pekin shpjegojnë se një ilaç që përmban antitrupat në fjalë mund të jetë më i efektshëm se sa trajtimet e tjera, si për shembull përdorimi i plazmës me antitrupat e personave që janë shëruar, pasi përdorimi i plazmës është i kufizuar në bazë të grupit të gjakut. Rëndësia e antitrupave është provuar në mjekësi prej dekadash. Ato përdoren për të kuruar kancerin apo çrregullime autoimune, si dhe sëmundje ngjitse. Prandaj kemi shpresa se antitrupat që kemi zbuluar mund të jenë shumë të efektshëm për pacientët me koronavirus, si për mjekimin ashtu edhe për parandalimin e infeksionit, thot doktor Zhang Lince, i cituar nga Zëri i Amerikës. Ekipi shkencor filloi të analizonte antitrupat që në janar duke mbledhur mostra gjaku nga pacient me COVID-19. Ky ekip po punon për të kombinuar antitrupat e zbuluar me antitrupat të tjerë për të ulur rrezikun e mungesës së efikasitetit nëse koronavirusi shfaq mutacione. Antitrupat nuk janë të krahasueshme me rolin e vaksinës, por mund të jepen personave në rrezik me qëllim që të mbrohen nga infeksioni. Nëse studimet rezultojnë pozitive, antitrupat mund të prodhohen në masë për prova me kafshët dhe më pas me njerëzit. Një kompani farmaceutike në Britaninë e Madhe njoftoi se në vjesh do testoj vaksinën kundër koronavirusit, ndërsa në treg mendon se do e ketë në fillim të vitit që vjen. Johnson & Johnson ka bërë të ditur tani se ka përzgjedhur një vaksinë për koronavirusin e ri që do të testohet tek njerëzit duke filluar nga shtatori dhe do të mund të jetë gati për përdorim emergjent në fillim të vitit të ardhshëm. Kompania farmaceutike ka nënshkruar një marrëveshje me qeverinë amerikane për të investuar $1 miliard në përpjekjen për gjetjen e vaksinës. Johnson & Johnson nisi punën për vaksinën që pritet të fillojë testimin në janar, duke përdorur të njëjtën teknologji si ajo e përdorur për një vaksinë për ebolën. Paul Stoffels, drejtues shkencor i kompanisë, thot për AFP se ekipi i tij ka kombinuar një virus të ftohtit të zakonshëm të paaft të shumëfishohet me pjesë të koronavirusit dhe se shpreson se ajo do të jetë e efektshme tek reagimi imun i njerëzit. Ne kishim disa variante për vaksinën që i testuam tek kafshët, e mes tyre zgjodhëm më të mirën. Kemi filluar punën për këtë më 15 janar. Edhe pse nuk ka pasur asnjëherë një vaksinë të suksesshme për njerëzit për çdo virus që i përket familjes së koronavirusit, Stoffels thot se ai ka besim që kjo do të arrihet pasi Johnson & Johnson po punon me të njëjtin ekip që ka prodhuar edhe një vaksinë kandidate për SARS-in, që i mori jetën thuajse 800 personave në vitet 2002-2003. Por vaksina nuk u përdor asnjëherë pasi epidemia e SARS-it u vendos nën kontroll dhe nuk pati interes për ta nxjerrë vaksinën në treg. Përveç Johnson & Johnson, kompania amerikane farmaceutike Moderna ka kaluar tek testimet tek njeriu të vaksinës së saj dhe të njëjtën gjë ka bërë edhe një kompani kineze. Për momentin nuk ka asnjë vaksinë të miratuar apo trajtim për sëmundjen. Disa trajtime po hetohen mes të cilave edhe remdesiviri antiviral dhe ilaçet kundër malarjes, klorokin dhe hidroklorikine, por nuk është ende e qartë nëse ato janë efikase. Por si funksionon sistemi imunitar në këtë kohë të koronavirusit, përgjigjet i kemi në kronikën e vijim. Sistemi ynë imunitar është tepër kompleks dhe tërkohën përpiqet të ruajë trupin ton. Në fakt, ekzistojnë 2 sisteme imunitare në trupin e njeriut. Njërin prej tyre e kemi që nga lindja. Ai është shumë eficient e i shpejt dhe kujdeset për shembull për gjetjen dhe luftimin e baktereve në një periudhë shumë të shkurtër kohore.
Ky sistem nuk është i specializuar për luftë vetëm ndaj baktereve apo armiqve të veçantë, por për një luftë të përgjithshme. Funksionon shumë shpejt, por ka një efikasitet të kufizuar dhe nuk mund të jetë tepër intensiv në luftën kundër kundërshtarëve të caktuar. Pastaj është dhe sistemi më specifik i trashëguar imunitar. Për aktivizimin e tij kërkohet më shumë kohë, 4 deri në 7 ditë. Ky sistem imunitar është i specializuar kundër antigjeneve të caktuara. Pikërisht ky sistem i mban mend bakteret apo viruset, të cilët kanë qenë edhe më parë në trup. Nëse ndonjë prej tyre futet sërish në trup, atëherë fillon një proces lufte që ka ndodhur edhe më parë kundër këtij shkaktari. Në këtë sistem janë memorizuar pra mekanizmat mbrojtës, ndaj shtohet edhe efektiviteti dhe shpejtësia e veprimit ndaj shkaktarëve të sëmundjeve apo infektimeve. Pra ai nuk është perfekt, mund të ketë pengesa të shumta në funksionimin e tij. Një prej tyre është sëmundja e sistemit autonom imunitar. Sistemi mbrojtës në këtë rast nuk vepron kundër qelizave të huaja, por kundër qelizave të veta në trup dhe shkakton inflamacion. Ishin këto lajmet e mesditës. Shqipëria Live vjen pas pak në ekranin e Top Channel. Mirupafshim.